duhet të shkosh në banesë. Për moshën jote nuk lejohet të dalë. E ke rrepqish të ndaluar të dalësh një shka kamza për ma dalë të janë. Vazhdo në shpikuta. Vazhdo të kesh, edhe vazhdo për banet direkt. Para grupi, kroni të stansë si polis. Vone shpagetën të gjithë në vazhdo në banet. Kroni të stansën me njerë i tjetëri. Kroni të stansën me njerë i tjetëri. Kroni të stansën me njerë i tjetëri. Në në të mojnë të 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 të